Gjatë pandemisë, një nga çështjet që mori shumë vëmendje nga autoritetet shëndetësore dhe përfaqësues të politikës kombëtare dhe ndërkombëtare ishte promovimi i shpeshtë i larjes së duarve. Një kujtesë që tingëllonte çuditshme, por që në fakt ky zakon kishte filluar të humbiste rëndësinë e tij, duke u bërë gjithnjë më i rrallë gjatë ditës në jetët e individëve. 15 tetori është dita botërore e larjes së duarve, që na kujton rëndësinë e këtij veprimi jetik në disa momente gjatë ditës, në mënyrë të tillë që të mos lejojmë për hapjen e infeksioneve që shkaktojnë sëmundje të tilla si pneumonia dhe diareja, e që në fakt sëmundje janë edhe vdekjeprurse. Por sa akses kemi sot ndaj ujit të rrjedhshëm gjatë gjithë ditës? Ne kemi pyetur disa fëmijë në shkollë. Keni ujë gjithmonë në banjo? Disa herë jo. Pse? Ikën? Po. Dhe qërë bëni u rini palarduar? Zysha në thot neve që të marim letrat lagura me vete, dhe që ti kemi në rast e kur ikën ujë. Kemi, po, po disa herë ikën ujë. Duam shkojmë që të lajmë duar, kur i kemi me ndyrë që lajmë, që hanë buk. Që hanë buk në orën e përshëndetje. Shkojmë e lajmë duar, po aty ndë njërës gjejmë ujë. Edhe përdojmë letrat lagura. Shpesh nuk kemi. Po qëfar bëni me një letrat e lagura? Po. Ose thishti lajmë dish me ujë? Jo, gjatë gjithë kohës, po e kemi. Pra, ndë njëherë dhe mungojnë? Në njëherë po, po them që shkolla në ndimon. Si pas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, mbi 800 milion fëmijë sot në botë kanë munges të kushteve për larjen e duarve me ujë dhe sapun në shkollat e tyre. Por larja e duarve nënvizon OBSH, ul numrin e njerëzve që sëmuren me diare me rreth 23-40%, ul numrin e ditëve që fëmijët mungojnë në shkollë për shkak të sëmundjeve gastrointestinale me rreth 29-57%, ul sëmundjen e diares me rreth 58%, si dhe sëmundjet e frymarrjes siç janë ftoja në popullatën e përgjithshme me rreth 21%.